Kam dhënë dorëheqje, jam kon i pakënaqur me rezultatin, me pritshmëritë, me këto dhe dash me lëshu rrugë. Kjo është sikur në futboll, një trajner që i humb tri ndeshje rend duhet me dhënë dorëheqje, nuk ka çka pret atë më shumë. Po nuk do të thotë që kam dhënë dorëheqje prej politikës. Prej politikës jo, a? Nuk kam dhënë jo, se ka shumë që ju kanë gëzu atij lajmit, kanë thonë tash rrim rahat, nuk ka kush na inspekton, nuk ka kush na kritikon, po Pra Xhema do të vazhdojë të jetë në jetën politike në Kosovë, në qytetin e Podujevës. Kjo nuk do të thotë që kam dhënë dorëheqje prej një subjektit politik që kam dhënë dorëheqje edhe prej jetës politike, sepse unë përveç se që kam edhe profesion politike, e kam edhe pasion edhe pa politikë nuk funksionon as shteti. Podujevë fituese është Vetëvendosje me Shpëtim Bulliqin. Po. Mos është sinjal kjo që ke vesh kuq? Jo, jo janë ngjyra e kuqe, më pëlqen mu kështu edhe gjatë fushatës, zakonisht krevatën e kom pas ngjyrë të kuqe, pëlqen ngjyra e kuqe. Nuk ka të bëj kurrgjë me... Nuk ka të bëj kurrgjë, s'ka ndonjë prapavijë, a? Kurrgjë nuk ka çfarë. Xhemë, po dojshe me vazhdu me politikë, se na kem të të konsideru bashkë me Ndrecën analist të emisionit ose bashkë moderator. Pse, a pranoni analist me 300 vota? Pa i 300, 300, a duhet me... 300, starti 300, mirë. Starti 300, ti e ki kalu. Po, shumë kënaqësi. Ti e ki kalu starti.